Përshëndetje. Siç duket, është ende erët për të parë një numër më të lartë të tifozëve. Natyrisht janë ato momentet parat ku tifozët e të dyja kampeve, qoftë Bardhë e Blu dhe qoftë mbështetësit e Partizanit, kampionëve fuqisë Superligës Shqiptare, i drejtohen hyrjeve të stadiumit Erlbeja në ndeshjen që padyshim është kryesorja sa i përket elitës së futbollit shqiptar, derbi kryeqytetit. Nëse do të flasim kështu për ndeshjet e zhvilluara në kampionat, kjo është përballja 171 mes Tiranës dhe Partizanit që natyrisht pritet me shumë interes ku sipas komunikimeve të fundit me ata persona të cilët janë përgjegjës në një farë mënyrë për biletat e shitura na kanë bërë me dije se janë diku më tepër se 10.000 bileta të cilat janë shitur në prag të kësaj përballje që siç thash është ndeshja kryesore. E planifikuar që derbi i kryeqytetit mes Partizanit dhe Tiranës, pasi siç tani më dim është edhe derbi me Dinamo, duke qenë se këta të fundit janë pjesë e futbollit e Superligës Shqiptare, derbi mes Partizanit dhe Tiranës, ndeshja e cila luhet sot, ishte planifikuar të luajë në muajin shtator në javën e 6, por për shkak të ndryshimit të datës është vendosur data e sot me ora 19:00 në stadiumin Erlbeja për të zhvilluar kjo sfidë. Natyrisht përgjatë ditës së djeshme janë zhvilluar dhe konferencat e fundit për shtyp tek Bardhë e Blu dhe tek Partizani. Duhet përmendur që ky është dhe derbi i skuadrave pa trajner për faktin se Orges Çej është pezulluar apo shkarkuar, të paktën siç ne kemi raportuar, por për drejtuesin kryesor të kësaj skuadre Refik Halili është një pezullim, ndërkohë në anën tjetër tek të kuqt trajneri kroat Zoran Zdekić që braktisi skuadrën në prag të ndeshjes më decisive duke ju bashkuar Osijekut në Kroaci. Pra janë të dyja skuadrat në ditën e sotme në këtë ndeshje. Tirana do të udhëhiqet nga Juliana Mata, i cili ishte trajner tek të rinjtë kësaj skuadre, ndërkohë në anën tjetër tek Partizani që është Arbra Bilaliaj, ish futbollist, mban rolin e drejtorit sportiv të Demave dhe do të drejtojë skuadrën në këtë përballje. Pra problemet janë të shumta, po ashtu mungesa të katërt tek Partizani, diçka më mirë tek Bardhë e Blu, të cilët kanë mundur të rikuperojnë dhe natyrisht të kenë një sulm të frikshëm nëse mund të themi ditën e sotme. Formacionet ende nuk janë publikuar, duke parë dhe në faqen zyrtare të dyja skuadrave, ende nuk ka një publikim të formacioneve për të vendosur se cilët janë lojtarët e preferuar në këtë përballje. Natyrisht në vim do të kemi një zbardhje të tyre, por doja edhe mendimin e operatorit të kishim një panoramë të asaj çfarë ndodh në një prej hyrjeve të stadiumit Erlbeja, aty ku vijojnë kontrollet policore, por duhet përmendur që hyrjet janë të ndara, ato në cilat janë të mbështetësit e Partizanit dhe në anën tjetër mbështetësit e skuadrës së Tiranës, të cilët janë vendosur në pjesën e djathtë, mund të themi kështu, të apo si pjesën jugore të stadiumit ku siç duket tani më janë ato momente kur shtohet dhe numri i tifozëve të cilët i drejtohen shkallëve të stadiumit, ata të cilët janë në mbështetje të këtyre dy skuadrave. E përmenda pak çastën parë, pritet me shumë interes, mua më është konfirmuar një shifër rreth diku më tepër se 10.000 të pranishëm. Kjo mbetet për të parë kur ne të jemi në ambientet e brendshme në vendin ku qëndron media, por është konfirmuar pra se të dyja zonat në të cilat qëndrojnë tifozët pas portave janë të gjitha bileta të shitura, gjë që tregon pra se ka të vërtet interes. Enrico, duke patur parasysh që derbi vitet e kaluara është shoqëruar me episode të dhunshme, çfarë masash janë marrë këtë herë për t'i shmangur ato? Fatkeqësisht derbi, duke qenë se është dhe përballja më e nxehtë, nëse do të themi kështu, në kampionatin shqiptar, shpesh ka pasur dhe përplasje, ka pasur mund të themi konfrontime mes tifozërive, gjë që ne urojmë të mos ndodhë ditën e sotme, pasi pavarësisht se ka qenë një agjendë ngjeshur në stadiumin Erlbeja, kujtojmë me përballjet e kuqezimeve, prap interesi është i lartë. Unë personalisht mendova se edhe tifozët ndoshta do të ishin të lodhur nga ajo çka kanë parë përgjatë gjithë këtyre ditëve ku ka luajtur Kuqezin dhe Silvinho, të cilët kanë zhvilluar paraqitje fantastike. Kisha një ide se numri i tifozëve edhe në këtë derbi do të ishte i ulët, por jam i gabuar duke parë dhe në këto çaste, gjë që tregon se do të ketë një numër të shtuar të tifozëve. Në një numër të shtuar tifozëve, e njëjta situatë është edhe me efektivët e policisë, të cilët me qindra janë vendosur, natyrisht shumë pak në krahasim me atë çka ndoste dhe masat e marra kur luanin Kuqezin, për faktin se edhe numri i tifozëve ishte më i lartë. Kujtojmë se vetëm brenda stadiumit ishin diku tek 23.000 pranishëm, ndërsa sot mund të themi jemi tek gjysma e kapacitetit të këtij stadiumi që pritet të mbushet, por masat nga efektivet e policisë janë marrë. Siç dihet, të gjitha rrugët kryesore që do të çojnë drejt stadiumit Erlbeja janë bllokuar, po ashtu janë vendosur dhe barierat
metalike, aty ku janë vendosur gjithashtu dhe efektivët e policisë për të vijuar kontrollet. Siç tani më dihet, tifozët të cilët duhet jenë me mjetet e identifikimit, natyrisht ato masa që janë të ngjashme dhe në ndeshjet ndërkombëtare, ku nuk duhet të mbulohet pjesa e fytyrës, nuk duhet të mbajnë sende me vete, sende të forta, normalisht mund themi flakadan, apo fishek zjarë të ndryshëm të cilat, apo edhe tymuese që shpesh i hedhin për gjatë ndeshjeve, dhe kjo që nuk do të lejohet. Pasportave janë vendosur rjetat, të pak nësi që më shkomunikuar, në mënyrë që të mos ketë një lloj tentative, nëse mund të them kështu, për të hedhur sende drejt portave.